edhe pse ditë pushimi po shfrytëzohet maksimalisht moti i mirë për përfundimin e dublimit të urave në rrugën e kombit. Kompania që po punon për këtë qëllim është në procesin e vendosjes së trarëve. Në rrugën e kombit po punohet. Nuk ka ditë feste e pushimi për punëtorët e kompanisë që dublojnë urat nga Kuksi në Morinë. Në urën më të madhe të rrugës së kombit, atë të uzinës, ka nisur vendosja e trarëve, një proces shumë i vështirë e që merr kohë. Ndaj po shfrytëzohen ditët me motë të qëndrueshëm. Makineritë dhe specialistët kanë ardhur nga Greqia dhe Turqia. Sipas tyre do duhen rreth 3 muaj për përfundimin e plot. Kjo në varësi të kushteve të motit që mund të përkeqësohen nga dita në ditë. Shenjat e një dimri të ashpër janë dhënë. Temperaturat kanë rënë në zero, e me nisin e dëborës nuk do të punohet më deri në pranverë, paralelisht për punohet edhe në urën tjetër të pa përfunduar, ndërsa 5 nga 7 urat nga Kuksi në Morinë kanë përfunduar. Gjëtë kësaj periude, do të mbyllen edhe punimet shtes për hyrjet, daljet e urave dhe lidhjen e tyre me pjesën tjetër të rrugës. Do të vendosen mbajtset anësore metalike dhe trafik ndarset që do të shoqërohen edhe me sinjalistikën e nevojshme. Gjithsesi, e gjithë pjesa e mbetur e rrugës së kombit nuk mund të përfundojë deri në verën e ardhshme.